Përshëndetje, përshëndetje dashur miq dhe mirë se erdhët në këtë 1 tetor. Jemi live thonë pa gjurmë duke uruar të gjithëve një muaj të mbarë dhe sot 1 tetori është dita ndërkombëtare e të moshuarve, një ditë shumë e rëndësishme për këtë moshë. Por a janë të lumtur? Mosha e tretë në Shqipëri. Do të jetë një temë që në diskutojmë, por padyshim dhe me raste konkrete. Do të kem disa të ftuar ditën e sotme në studion e emisionit pa gjurmë, por më njëherë dua të prezantoj të ftuarën time të parë, zonjën Mira Pirdeni, drejtoresha e ASAG-s, shoqëria shqiptare për të gjitha moshat. Faleminderit. Por aktiviste e moshimit, sepse ndryshohen drejtuesit, unë jam aktiviste e moshimit. Aktiviste, dhe unë të falenderoj që sot kam në studion e emisionit pa gjurmë dhe le të themi që gjithmoni merë këto tema dhe bravo të lumët. Prej vitesh, 1 tetorin unë për herë nis me ju. Më sigurisht. Për të folur për moshën e tretë. Nuk ka si të ndodhi ndryshe e dashur Mira, ku në studion e emisionit pa gjurmë prej shumë vitesh, një pjesë e mirë e historive i përkasin kësaj moshe. Problematika nga më të ndryshme, nga braktisja e fëmijëve dhe deri te problematikat e dhunës, e të moshuar që përfundojnë në rrugë, apo janë të detyruar më pas të shkojnë dhe në azil dhe nuk kanë përkrahen e askujt? Jo vetëm aq, po dhe azilet tashmë si përballojnë dot, sepse azilet janë azile private, shteti nuk është si mbështet të lloj shërbimesh sociale, duke i dhënë një mundësi më të lirë, duke i dhënë ndërtimet, ndërtesat, ato do të paguajnë qira më tepër se sa fitojnë. Sepse gjithë pasuria kombëtare e këtyre njerëzve kalojnë në duart e disa njerëzve. Ajo që mua më përshtypi është që azilet shtetërore, flas për Tiranën, për Fierin, për gjitha azilet shtetërore janë. Po sa janë ato? Janë full, nuk ato, ato janë të kohës para 90-s, janë ndërtimet e tyre dhe kanë ngelur paq. Ndërkohë që ti ke një emigracion dhe ti ke një ndryshim demografik që se ke pasur asnjëherë, dhe unë prandaj ta kam sjell sot këtë, se ta kam sjell këtë gazetën Shekulli në 2007-ën. Banka Botërore nxori një raport dhe thoshte në 2025-ën shqiptarët lexoje ti 2025-ën të plakur dhe të varfër. Shqiptarët e 2025-ës të plakur dhe të varfër. Dhe të gazetë, këtë viti i përket? 2007-ën. 2007-ën dhe gazetë e vjetër. 2025-a erdi. Erdi dhe atëherë kur thanë ato, ne thanë çfarë thon këto, se ne ishim popullsi e rënd 2007-ën. Pastaj nuk bëm, më të plakurit e botës, Shqipëria raportet në 2018 dhe në 2019 do në raportet Shqipëria në top listën e plakjes globale. Jo vetëm e plakur, por dhe e varfër. Po dhe e varfër. Ato që më thua ti, ato që ti ndesh çdo ditë. Do me thënë, pse e thanë ato këtë gjithë dhe çfarë kërkuan? Ja e thotë këtu, nëse nuk merë reforma për pensionet dhe për kujdesin shëndetësor, situata do t'jetë shumë e rëndë dhe erdhi. Dhe njëkohësisht thotë vetëm reformat urgjente mund të ndihmojnë në zbutjen e problemeve fiskale afatgjata. Ja ku i ke, ti kanë dhënë gjërat e gatshme. Të kanë, jo një herë, të kanë paralajmëruar me vjetra herë. Mund të ndodhësh mosha e tretë të situatë sot në vendin tonë. Dhe mbi gjitha ti nuk e infrastrukturë institucionale që të ngrej politika, ti nuk e një drejtori. Bota sot në 8 shtete, si vjetë bëhet i nënti Slovenia, kryojnë Ministrinë e Moshimit. Ti nuk e një drejtori, më thuj, pëse më thërët mua? Thiri drejtoreshat, ato ministri që e kanë fokus moshimin, bashkin që e kanë fokus moshimin, qëfar shërbime shjapin komunitet, qëfar politika shka ngritur qeveria, qëfar ka thënë ministria, që ka thënë ajo struktura që kanë këto përmë, ti nuk e. E, ma bre bukur këtë pyetje, pëse më ftove mua dhe të ftoja zyrtarët. Do t'i kishe gjërat më të leta dhe do t'i jep një dhe zgjidhje problemeve, se politika i bën zgjidhjet, nuk i bëj unë. Neve të dyja vetëm konstatojmë, po me qënë se kemi 30 vjetë konstatime, ne duhet i bëjmë dhe neve të pyetje, si kontribojmë neve në këtë gjë. Në fakt, pyetja që më tashin në fillim të hapjes emisionit, ishte a janë të lumtur pikrisht kjo moshë në Shqipëri. Gazetaria jonë ka dalë në kryeqytet në Tiranë, ka takuar disa të moshuar, regjia do na ndihmoj dhe e ndjekim çfarë thotë sot mosha e tretë për jetesën e tyre në Shqipëri. Një tetori është dita ndërkombëtare të moshuarve, unë doja t'ju pyesja, a jeni ju të lumtur? Kush është i lumtur? Ju. Unë jo. Pse brezi i ri po ikën nga Shqipëria? Pse mendoni ju? S'rin dot tu. Pse? S'duan. Pse s'duan? Si u pëlqen? Pse mendimi juaj cili është? Ka ndonjë shkak në arsye? Shkak. Shkaku ajo është. S'ka shkak tjetër.
Nuk rrin dot, nuk akomodohen dot, të zgjim punë. Jam e lumtur se kam mbushur 70 vjeç tani. Kështu që shumë e lumtur jam. Jam realizuar në punët e mia, në rritjen e fëmijëve, edukimin, martesa tani të fëmijëve, edhe jam e kompletuar. Pse mendoni që brezi i ri po largohet nga Shqipëria? Janë kompleks gjërash që influencojnë. Për shembull, gjendja ekonomike, punësimi, sepse këtu dhe ato të ri që kanë ngelur nuk pajtohen me këto punërat e leta, kamarjere, nuk pranojnë shqiptarë dhe letë bërë. Duhet t'jenë më të realizuar si që duket edhe. Po kam më të lundur me 4.1 mi. Unë jam i lundur që e shqipëbej fëmive. E tjetër shdo. Po, pse po ikën brezi ri nga Shqipëria, pse me ndonëte? Cili brezi? I riu, të rindë. Qka, unë kisha mundësi shumë të ikja. Se jam gjirokasit të ndëja. Po nuk i ka. Pse nuk i ka? Sepse isha arsim dashës. Isha mësus. Punoha na veriu në jugë. Të rinë sot pse po ikin? Pse me ndonë? Sepse qeveria nuk i përkra. Sepse rrogat e të punësuarët në të gjithë vendin janë të ulta. Kam shumë arsye që jam i lumtur. Po sepse kam realizuar qëllimet e mia në jetë për shumë bukur. Po, shumë bukur. Deri në moshën që jam dhe vazhdoj të punoj akoma dhe ndjehem mirë. Nëse njerëzit do të kenë punë, do të kenë të ardhura, nuk kanë arsye të ikin larg. Natyrisht do ikin, sepse do ketë diku më mirë se sa ne. Po. Dhe njeriu gjithmonë tenton atë që është më e mira, më perfekcion, si thuash, sepse perfekcion nuk mund të gjesh në një vit të prerë. Pra do të iknin. Por sot ikin për arsye nga shumë të thjeshta që ai kërkon të gjejë një punë, kërkon të gjejë një dinjitet. Mirë, dëgjuam zërin e qytetarëve, dëgjuam mira zërin e qytetarëve dhe undua që ditën e sot me e gjithë mosha e tretë që mund të jetë duke na ndjekur live, mund të telefonoj në numrin e celularit që ndodhet poshtë ekranit tuaj të dashur miq, sepse dua që zëri tyre sot në këtë ditë ndërkombëtare të jetë i pari. Nëse do të kemi telefonata dhe do na njoftoj regjia, do të dëgjojmë të gjithë problematikën që ka sot mosha e tretë, por padyshim që ditën e sotme unë do sjell në fokus dhe dy histori që janë denoncuar në studion e emisionit pa gjurmë, dy histori që i përkasin kësaj moshe. Regjia do na ndihmoi me foton e parë, një e moshuar nga Shkodra, e dashur mira, vetëm përpara disa ditëve, një qytetare më nisi një video që kishte gjetur në rrugë një të moshuar në një gjendje të rënduar shëndetësore, e djegur në pjesën e trupit, që kishte probleme dhe të shëndetit mendor, pra nuk dije sa vjeç është dhe sa fëmijë kishte nga vinte, vetëm të rëgonte që quhesh Sofia, dhe thoshte njerë kam 5 fëmijë, njerë 3 fëmijë, dhe jam e braktisur, më ndimoni të kem një stre. Kjo zonjë prej 4 muajve endet në rrugët e qytetit të Shkodrës, dhe zonja e ka marrë në shtëpinë e saj. Janë të rallë qytetarë që bëjnë gjeste të tilla dhe me një zemër kaq të madhe dhe human. Jo të gjithë e bëjnë. S'është lehtë, është shërbim shumë i vështirë. E ka marrë në shtëpinë e saj, e ka larë, e ka pastruar dhe na dërgoi një video dhe kërkon ndihmë që t'i gjejmë familjen, sepse ajo nuk mund ta mbaj dot shumë gjatë në banesën e saj. Jam e sigurt që ju nuk na keni parë dhe nuk e njihni këtë histori, por për dhe të gjithë ata që po na ndjekin në këtë moment që nuk e njohin historinë e Sofies, çfarë ka ndodhur vetëm përpara disa ditëve kur ne e prezantuam si histori, ndjekim këtë material dhe rikthehemi. Unë jam shokuar ku një zonjë nga Shkodra më ka nisur një video të një zonje. Përshëndetje, dashër dit, unë i këtë nonë e kam gjithë midis rrugës, e kam marrë për së vëpë, e kam futë në shpiteme. Ashtë e braktisë, nuk ka kërken. Ashtë e djego në zharume. Pas ditën e 23 shtatorit në studion e emisionit pa gjurmë, unë denoncua nga një qytetare një zonje moshuar, e cila kishte përfunduar në situatë rruge pasi ishte braktisur nga 5 fëmijët e saj. Qytetarja nga Shkodra që e kishte gjetur në rrugë zonjën e moshuar, e kishte strehuar në shtëpinë e saj për disa ditë, teksa kujdesej për të. Ajo vuan nga problemet të shëndetit mendor dhe të vetmin detaj që mban të mend, ishte emri i saj Sofia. Zonja e moshuar është në gjendje kritike shëndetësore,
ku kishte disa të digura në trupin e saj. Gjatë transmitimit, një qytetar telefonoi live duke dëshmuar se Sofia ishte nga qyteti i Shkodrës, ndër të tjera tregoi se para 2 vitesh shtëpia e saj në afërsi të Bunës ishte djegur. Fatkeqësisht nga flakët e zjarrit, kishte humbur jetën edhe bashkëshorti i saj. Sa sa ja dik shtëpia, maton urs Bunës. Unë kam shërbyer infermier dhe si ngjarje më kujtohet atë natë që ja dik shtëpia. Dhe kësaj i ka vdekur më duket edhe burri atë natë kur ja dik shtëpia e saj. Më kujtoj si një gjaja sepse kam bëjt unë me durët e mija dhe kam transportu për në spital. Pasaj ka shkut a mje ku në Tiranë shumë kohë gjatë, me sa kuptoj vetë, por jam shumë i sigur që kjo zonja është edhe ka e me Sofie. 2 vjetë. Ne du t'i bëjmë thirrje institucioneve të Shkodrës që të marrin masa për këtë të moshuar, për ta strehuar në një azil, në një shtëpi të moshuarve, të marri shërbimin e durë. E ta shumira u preke, janë histori reale, janë të vërteta që... Nuk është se është sot. Mbaj mund në 92, 93 që ka qënë, një ande nga Veriu, fili ka të vetme, digjet nga zjarri se me një kasole pa absolutisht as një loj, as pension, as ndim, as një përbjë, digjet nga zjarri fili ka të vetme. S'kishtë të kushta ndimonte, të kushta shuante. Varfëri ekstreme. Dhe kjo janë histori që të varfëri ekstreme dhe nuk është puna këtu se të dhëmë kjo, sigurisht gjithë në dhëmë dhe... Duhet i dhëmë gjithë shoqërisë se është bërë e pandjeshme ndaj këtyre rasteve, sepse ne nuk mund të qëndrojmë kaq i diferent që një pushtet lokal nuk funksionon fare. Nuk ka mundësi që pushteti lokal të mos di që një qytetar e vetja është e djegur kështu dhe është bërë kështu. Për çfarë janë shërbimet sociale që janë në bashki? Prej disa muajve kjo zonjë me emrin Sofia. Shëtir të për qytet. Funksionon komuniteti, moj. E kupton ti çfarë ndodh? Unë para çakove më vjen marrin 2 fqinjat e mia. Palatet shuafa që jemi, e thonë mira, thotë filani është operacion, burin e ka të paralizuar, vetë shumë e smurë dhe shumë e dëshpura se s'ka me këtë lërtë shoqin. Qante se s'ka, a ishte vetë keqë, qante se s'kishte me këllinte të burit. Dhe thira shërbimin social të bashkisë. Asgjë. Absolutisht asgjë. Nuk ekzistojme, nuk funksionon asgjë. Për diri sa ti nuk e, shiko, doli rezerta që u ushej me atë artikullin e saj që në bashki ka 74 drejtori, 10 drejtori kanë dhe 10 drejtora tjere, se ndoshta nga troja 8 drejtori të tjera, dhe nuk ka asnjë struktur të vetme dhe asnjë budget për të moshuar. Për këta moshë. Për grupin më të përvuajtur, më të dëmtuar, që s'ka përfituar nga pasuria kombëtare dhe nga zhvillimi. Se që bërë pasurija kombëtare këtyre njerëzve? Që të mos ketë të paktën në azile, të mos ketë një shërbim, të mos ketë një qendër ditore, se në qendër ditore. Unë e shofë të huajt, unë jam e futur në këto buletinet. 96 vjeç, shkojnë në palesën e komunitetit, shkojnë pishinë në komunitetit, shkojnë bibliotekën e komunitetit, marim iniciativa për komunitetit, i shkojnë në parkun e komunitetit, ka një mundësi, ti e... Totalisht e skluduar. Pas pak në të studio do jetë një 90 vjeçar, i cili dhe pse ka problemet të shëndetit të ti, ka mbledhur forsa të vi dhe të denoncoj live në studion e emisionit Pa Gjurm. Pas pak ai do jetë me mua, stafi më njoftoi që është duke mbritur nga momenti në moment në ambientet e Reports TV. Por, dua të ndalem tek zonja nga Shkodra, e cila realisht më ka bërë të ndihem keq kur e kam prezantuar si material, si video që ma nisi ajo qytetare nga Shkodra. Në momentin e dashumira që ne e prezantuam dhe unë bëra thirrje institucioneve të Shkodrës për ta ndihmuar zonjën, i bëra thirrje gjithë njerëzve që mund të njohin familjen e saj, dikush ka telefonuar në redaksin ton dhe është lidhur me stafin. Unë dua që zërin e këtij personi ta kem live në studio, regjia ta marri në telefon, ta kem dhe zilen, dyshoj që mund të jetë një familjar. Sepse nuk e dëgjoj shumë mirë këtë. Dyshoj që mund të jetë një familjar i zonjës Sofia. Po bëhet gati regjia në këtë momente të telefonojmë. Wow. Gjithë njën e urojnë dhe shpeson ajo... që të gjim. Alo? Alo? Alo, përshëndetje? Përshëndetje, Zoe. Më falë që u shqetësoj, unë jam Odeta Dume, gazetare nga emisioni Pa Gjurm. Po, njëkim të shpes më djetë. Ju na keni telefonuar momentin që ne kemi prezentuar videon e një zonje me emri Sofia. Po. Mundu më të rëgoni... Qëfar e keni të zonjë? Ajo është nëna jeme. Është nëna juaj? Po. Por, se nëna juaj ka përfunduar në rrugë? Ka përfunduar në rrugë. Tash, ne pashkohëm me të gazu historinë e saj, po të shpjegoj. Po.
Nana ime ka qenë e martuar një herë në Durrës dhe bashkëshorti i vdiq në shenja që pat. Dhe këto 13 vitet e funit, mamaja ime ka qenë këtu sa herë në Belgjikë. Po. A më dëgjoni? Ju dëgjoj shumë qartë. Ashtu. Dhe e kam marrë 5-6 herë këtu, dhe më thonë, dhe e kam qu për në azil. Ajo këtu, dhe më thonë, nuk ka pas dëshirë me nejtë, se si e më shume, dhe nuk ka pas dëshirë për me nejtë këtu. Ka dhe Shqipri, ju e keni këthyre në Shqipëri? Po, se s'ka pas dëshirë, dhe më thonë, se kur i vdiqë bashorti i saj, ajo tha, ju më delburi, këtu ju më delburi, aty ju më delkëshu, ju më delashtu, dhe i tha, shatë një për shko Shqipëri, të mota jotë. Okej. Okay. Mas të kove, dhe me thonë, ajo shkoj në Shqipëri dhe e gjeti një bashkëtus. Po. Dhe mas të kove, nejtën 2 vjetë bashkë, në diska, e tjilë. Dhe një natë me 14 shkurt 2023, ato ishin të dy mrenë dhe u do shkia. Këtë informacion në na i tha dhe një infermier që i ka dhënë ndihmën e parë në nënstuaj në Shkodër, kur ka ndodhur kjo ngjarje, që është djegur banesa, dhe ajo ka humbur nga kjo jetë partnerin dhe vetë ka pësuar djegje të mëdha në trup. 60% të trupit i ka të djegura. Por, çfarë ndodhi më pas me jetën e nënstuaj? Po, me jetën e nënstim, dhe me thonë, unë me gjithë motrën time të madhen, Sa fëmijë jeni? Do më thënë, sa fëmijë ka si një zonja Sofie, nëna juaj? 5 fëmijë. 5 fëmijë, po? Po. Dhe me thonë, ajo u doqë në atë shpi, dhe ne kemi shku për gjithë natën, kemi shku në Shqipëri. Në spitalin infektiv, duket, në Tiranë. Po, në që sot të, po? Po, dhe unë, përndërsisht se unë kam problemet i mija që jam në hasmeri dhe njashtu kam shku dhe me thonë edhe kam net 21 dit me gjithë motrën time, kemi net të flet me për makina, të flet me për qofre dhe me thonë që si e si mirallën anës mapa, po. Por edhe që më shumë pale hasmë. Ndërko që regjia të mdimoj dhe pak me audio për ta dëgjuar edhe më qartë. E kuptova që nuk e dëgjoni. Po. Ozoj, a jetë po e balajt? Po? Ne jemi në emision dhe unë jam këtu me zonjën Mira Pirdeni, e cila shumë e shqetësuar po e dëgjon këtë histori. Zoj, po unë ju kam lutë, edhe ju kam thonë, edhe ju kam shkrujt. Nëse ju nuk doni të flisni në këtë transmetim, pa dyshim që ne mund të flasim edhe në rrugë private. Kështu që regjia jete kujdesshme në këtë transmetim. Të lutem, o zoj, të lutem. Atëherë e mbyllim telefonatën, nëse ai nuk do të flasi, nuk kemi pse e bëjmë këtë gjë në transmetim live dhe ndërkohë që do doja ta dëgjoja historinë pse kishte përfunduar në rrugë, le të ma japi Gjilda këtë përgjigje, ta vazhdoj komunikimin me zotrin, që është djali i Sofies, i cili nuk do shumë gjëra t'i thojë në transmetim dhe padyshim do ta respektoj, prandaj më njëherë, nëse ai nuk do, nuk e fusim në këtë transmetim, Gjilda të më marrë një përgjigje. Fakti që ai hyri dhe kërkoi tregon që është ka telefonuar vetë. Ka telefonuar vetë momenti që ka parë nënën e tij në situatë rruge. Janë histori të dhimbshme. Se shish të thash, nuk mundet gjithë familja ta bëjë gjithë shërbim. Shërbimi është shumë i vështirë dhe është profesional. Unë çuditim atë gruan se ajo nuk është e mundur të dikush të bëjë shërbim asaj. Nëse nuk atë dhe çarçavin duhet di si t'ia ndrosh. Dhe lëvizjet duhet di, është profesional. Është një profesion i caktuar ai. Kështu që ajo grua ka bërë shumë sakrificë, po dhe familja nuk e ka të lehtë që të se nuk është i pari rast. Kishte një familje që e nxirrin jashtë moshuarin, se dihte shtëpinë. Ishte sepse këtu nuk me shumë. Pra, shkruan Gjilda, ndërkohë që është duke folur me djalin e Sofies, që më keq. Kjo gjë ndodhi në transmetim, ai tregon që kishte humbur kontaktet me nënën e tij dhe e ka mësuar nga emisioni pa gjurmë që nëna kishte përfunduar në situatë rruge dhe ndodheshte një qytetare. Kjo është fatale. Është nëna e 5 fëmijëve dhe prej 5 muajve në një gjendje të rëndë shëndetësore ende i rrugëve të qytetit të Shkodrës dhe askush nuk i jep ndihmë dhe unë akoma nuk e di nëse ka reaguar
institucionet e qytetit të Shkodrës dhe e kanë marrë këtë zonjë dhe e kanë strehuar. Do ta kishim marrë vesh ti. Do ta kishim bërë publike që të merre vesh nga gjithë bota, jo vetëm nga Tirana, nga Shqipëria. Nga gjithë bota do ta bëni. Se po bën një e quajnë edhe bamirësi, nuk e quajnë detyrim. E ke parti për bamirësit që të nxjerrin televizor. Bamirësia çfarë është? Çronjosja varfërisë është obligim, nuk është bamirësi. Ndërkohë, më njofton edhe gazetari Emiliano Jupi, që kanë mbritur disa telefonata, shumë pensionistë që janë duke na ndjekur dhe kërkojnë të ndryjnë në studio, dhe padyshim që zëri tyre sot e thash do jetë i pari. I pari dhe zëri tyre do dëgjohet, letë mi bëni gati këto telefonata, ti kemë në transmitim live për të dëgjuar çdo qytetar, moshën e tretë për çdo lloj problemi që ata hasin në jetë e përditshme. Më njoftoni kur ta kem telefonatën e parë. E dashumira, ditën e sotme unë e thashë pas pak do të jetë një 90 vjeçar. Do na ndihmoi regjia me foton e Mehmet Hasës, një 90 vjeçar që jeton në kryeqytet, së bashku me bashkëshorten e tij të sëmur. Le të themi i harruar nga familja. Ai zotëria që ishte aty, mos e. Do jetë pas pak në studio. I harruar nga familja, i harruar edhe nga institucionet, kërkon që zëri i tij të dëgjohet dhe unë do ta ftoj në studio, ai do ulet në vendin tim, do dëgjojmë rrëfimin e tij, do dëgjojmë dhe shumë telefonata që regjia po i bën gati. Shumë emision interesant. Dhe unë të falenderoj që të kam sot në studio, po do bëjmë një frymarrje për të kaluar. Edhe mënyra si e keni ndërtuar, sepse kjo është ajo që duhet të tregojmë. Edhe pse ju e keni treguar dhe tjera, të kujtohet ato pesë të zhdukurit që ishin dhe personalitete, edhe asgjë nuk ka ndryshuar. Nuk ka ndryshuar, ka 33 vjet që nuk ndryshon. Se vërtet atëherë ishin këto pesë azilet, por nuk të linte një njëri që ti të esë një rrugë, se funksionon të komuniteti. Ja, për shumë, më morën ato fqinjët mua, e kemi filanët smur, se është komuniteti vjetër. Të shofësh një njëri rrugë, sepse pse jeti indiferent, sepse dhe unë po ta kisha parë, do kisha ikur. Ta përshëndesim qytetarin e parë? Po. Përshëndetje! Përshëndetje! Të falenderoj që na jetu ke na ndjekur dhe na telefonove. Ndjek gjithë mokë të pagjurë. Nga zëri nuk e përsaktoj do të moshën tuaj, po kujtë moshe i përkisni? Unë i përkas moshë stres, pensionist jem. Jeni pensionist. Ishe duke na ndjekur me zonjën Mira, besoj që keni diçka për denoncuar. Ne sot e nisëm emisionin me një pyetje. Jo, kam këtë shqetësim. Edirama u talë me pensionistës, me 4.1. E di mirë qeveria dhe shteti që ujtë, edhe të tëra detyrimet e shtetit paguën vetëm na pensionistët, nuk paguën atë rinë, të rinë nuk janë Shqiprimë. Unë jam vetë me plakën. Unë edhe plaka imi të dy pensionistë. Ku jetoni me bashkëshorten? Unë paguaj drita, unë paguaj ujë, unë paguaj tarifën e shtëpisë, tarifën e bashkisë, komplet. Ku që i paguën? Aktualisht ku jetoni? Në cilin qytet të Shqipërisë? Në Fier. Në Fier? Po. Dhe kjo ankesë juaj ishte drejt për drejt. Qa pensionin kemi neve që të arrim, neve të bëjmë gjithë këto? E qartë, zonja Mira, besoj që gjitha telefonatat, këshu do jenë ankesa ditën e sotme. Më ndodhi sot në mëngjesëm, unë po nisë shafë për ke një punë atë në televizion, dhe më del një shi, edhe nga që isha herët, ura 7 gjysë ishte 8, i thashon, unë ka shku ke liqeni kjo, së më shkoj mundja, thashon, e bërë gjiru. Jo, tha, mora pensionin, mira, vetëm 7.000 lek, vetëm 7.000 lek dhe ndri dhe shkru. Me ashtuar, po tha shumë, po mime, idës ke ngrën, do t'i blesh idës me ato 7.000 lek. Ajo, tha, po qështë kjo, po pësës jam more, mu i thash t'ja përplasit, i thoshe, mbaj dhe këto për vetë të ngopesh gjemë fund ti, të bësh dhe një palat tjetër ose në i kull. T'ja kështë përplasur, të gjithë t'ja përplasim. Mirë, e dashumira, më duhet të kaloj tani në reklama dhe do rikthehemi sërish bashkë në pjesën e dytë të dashumish. Sot flasim për 1 tetorin, për ditën ndërkombëtare të moshuarve dhe zëri tyre do të jetë i pari deri në fund të programit ditës sotme. Mirë, të dashumish, jemi rikthyer në pjesën e dytë dhe studios timi i shtuar 90 vjeçari nga Tirana. Është pikërisht zoti Mehmet Hasa. Përshëndetje dhe mirëserdhe. Rrafsh, faleminderit, mirësevgjetem. Zoti Mehmet, ju keni ardhur sot në studion e emisionit pa gjurmë, jeni 90 vjeç dhe jetë të gjatë, për të denoncuar problemet që ti has në familjen tënde. Në radhë parë, ju uroj permisionin. Ju uroj në emër të Allahut, të familjes, se gjithë njerëzve është nevojë. Ai që bën mirë, gjen mirë. Ky emision Allah do t'i hapi drejt një jeshile, do të bëhet i pari emision
Shqipni. Flas për vetën teme, njeri u keq, të bë keq. Unë jam Tiranës. Banojmë rrugën që është Stopli. Ki në shpijet vjetra, i dhe të linë me mu. Ne kam 4-5 komshi që ishim aty, kishim qif me mu i firë. Për para se të marrëfesh këtë histori, do më lijosh të japë një material, një kronik, sepse gazetari jonë, besoj që më dëgjon qartë, do mundojmë të angrej edhe zërin që të më dëgjosh, sepse e di që ke probleme me dëgjimin, por në përmjet buzve, arin të më kuptosh se çfarë dua të të them. Gazetari jonë, Cleo Bello, për para disa ditve, ka ardhur dhe të ka takuar në shtëpi. Po. A i ka përgatitur një material të shkurtër? Ka takuar me në kapa dhe neve. Për teleshikusit që do e ndjekin në këto momente dhe rikthehemi për të dëgjuar denoncimin e këtij 90 vjeçari. I braktisur nga 6 fëmijët dhe i lënë në harresë në kushte të mjerueshme, kjo është historia e 89 vjeçarit nga Tirana, Mehmet Hasa. Baba i 6 fëmijëve nga dy martesa të ndryshme ka përfunduar i vetëm së bashku me bashkëshorten e tij Lirika Hasa. Çifti kanë 40 vite martesë dhe nuk mundën të sillnin në jetë një fëmijë. Ata jetojnë në kryeqytet në mëshirë të fatit edhe pse të thyer në moshë, kujdesen vetë për njëri tjetrin. Së fundmi bashkëshortja e Mehmetit, Lirika, është diagnostikuar me demencë. Demenca ka ndikime fizike, psikologjike, sociale dhe ekonomike, jo vetëm për personat që jetojnë me demencë, por edhe për ata të cilët kujdesen, familje dhe shoqëria në përgjithësi. Për praninë dhe të kuptuarit të demencës, personat e prekur nuk janë të vetëdijshëm, duke rezultuar me stigmatizëm dhe pengesa për diagnostikimin dhe trajtimin e kësaj sëmundje. Ndër të tjera, bashkëshorti është në merak për të shoqen, i friksuar se mund të harrojë adresën e shtëpisë, e teksa duhet të përballet çdo ditë me sjelljet e saj agresive dhe të pakontrolluara. Fëmijët i rriti, i shkolloi me sakrifica dhe vuajtje, e ndërsa sot e kanë lënë të vetëm pas një përkujdesje. Besa e 89 vjeçarit i është drejtuar emisionit Pa Gjurmë nga Anglia për të apeluar për ndihmë për gjyshin e saj të shtrenjtë. I dashur Mehmet, ka qenë besa juaj që na ka marrë në telefon, besa juaj në Angli. Na ka telefonuar dhe na ka treguar që ka nevojë të ndihmonim gjyshin e saj. Ju keni grua në shtëpi, jetoni të dy vetëm dhe gruaja ka probleme. Askush nuk kujdeset nga familja për gruan, se ndoshta edhe ju vetë nuk e keni atë fuqinë, energjinë që të kujdeseni për bashkëshorten që është prekur nga skleroza dhe mund të dalin nga shtëpia dhe një ditë nuk mund të kthehet më. Do mas me të mërzit, për kom qef se mësum kështu, se me erdhëm këtu me këtë gradë ne. Këtë deshe me thonë. Pse? Ma të regoni. Ne jemi Tiranës. Pak në shpit vjetra dhe të linë me mu. Ja dhami firme. Se betë o bashu. Dicin se partizane që kush hite, kush blejte, kush o merte me këta punë, i miku im gjetë këtë firmën mu, që u bërë se beton. Për të ndërtuar një palat? Me ndërtu i palat. Në pronën tuaj? Si për fundim, u taku ma të na, a i miku im është flerni, e ka bo këtu, e ka bo aqe, u taku ma të na pim kave, me këtë jetnojnë, me këtë firmës. Që të ndërton të palatin? Pa, atë mërzisë. Nuk më mërzit as pak, mos ma thuaj më këtë fjalë, të lutem. Laf e mohabet, me banor të ky, shkojmë ku këmë punohen, që këtë palati këmë bëhen, që vile këmë bëhen. Ma mëshi menjen, e në unë i thash, unë jam bërë grupë, jemi dy plekë. Kimi gocë, mi shmi së mundme, do të amojmë këtë në plekë nëjë. Pa fëmija dhe i dhomë vete, përësisë nuk kam gjeni mendore, edhe nuk dhe liash vetë, da është pagu qeveria në anën për këte. E qartë. Ne të kishim i dhomë atë të dy plekës, që të petë e fëmijin të rritë me ne, se nuk ka burë kjo, sa më kombinatë. Qarketi, më du si babën temë, këtë ma betë mëlle, që da gjo ka përfundu. Pra, ju ra dakord me firmën e ndërtimit, që ju t'i jep një të pronën, a i të ndërton të një palatë dhe ti do merje sa hyrje?
Pa, për mu që të më ndimojte, jo të kishin dhe më të ever, që të meshe gocën për të pleqnu. E i qartë, bëjt fjalë për një shtëpi, sa dhoma kërkuat? U e di që për dy dhoma i guzhin. Pra, një apartament, dy dhoma i guzhin. Pa. E i qartë. Shketi, u du si babë den, mas për zeket ma bet me goj ma. Pra, vidit kontratën dhe filluan procedurat. U mëllë kjo ma bet. Dhe qëfar ndodhi më pas? I dham letrat, i maroj gjitha, mu lejnë e dërtimit, në thiri, mu të pari. Po? Bëm dokumentet. Mu tjetë e jetë të shi do të mërëzdo me këshim ka dytë. Për problemin që shtrum ne, kur të bëjmë darjen, do të regulloj unë ke mu. E puna përfundoj palati. Ti hyre në apartamentin tëndë? He? Ti hyre në apartamentin tëndë? Hyre. Nuk hyre. A, s'ka hyre. Përfundoj palati, 2 vjetë për para, nga 250 që patë në qërënë, më bani 200 këj mu. Pa ku ta gjenjë këte unë, nuk u gjinë të ku ishe, kush më bani, hasë pa më vejnë këtë 15 dhëqë, hasë pa më vejnë tjetëri. Por, pse nuk hyre në shtëpin të ndë, qëfar ndodhi? Pra, ti re dakort me pronari që ndë dërton dhe palatin, që ti do mere hyrjen të ndë, dy do ma i guzhin. Falj, erë dhe i masnaj këj për nga Italije, se këj kënë smunë. E qartë? Palati maroj, pa jo përfundim, pa të shru plakat të bo me tim e gjo në këshu. Po. I kështë do në urë dhe në të në Parisët, që dy plejtë të fuqëm katë parë, për mu e për grunë. Katë i parë i që kanë 4 metra, e gjashë e kështu, e gjatë. Pra ju dha një dhomë? Po, sa kishe ti si përfaqe kur edhe shpinë? Sa si përfaqe kishe? Jo, ata kanë ndakor që a i do t'i japi... Ne, unë kishe 54, me 20%. Ata kanë ndakor që do ishte një shtëpi, një apartament dhe pronari ty të la në një dhomë në katin e parë. Ne, bëmë me dokumentet, bëmë dokumentet. A i ke denoncua në polici këtë ngjarje? E ke denoncua në polici? O, bo, që asë këm lanë që s'kam denoncu më gjeshë. Me policie, me pregojrije, me... Janë mënu me mishë për shpirë, me gjetë me telefon këtë njëri, nuk e hapë telefonin me vra vetë. A i ka humbur për ty? A i më spital në Itali. Êshtë sëmur, por në i famyre ka humbur për ty se ti nuk lidhësh dhoto telefon. Dhonë urdhën të në që plejtë i fosh për katë parë. Dhe ti sot e kësaj dite jeton me gruan të ndë aty në katë parë në ato dhonë? Sot? Po. Po. Pa që bëmë asaj? Dhe me murëm ne, qëraja u pre, nuk ta pre, nuk përgushim ma të shetë të përgushim pare nga pensionin ne. Hiku i mujtë të kërku rrugët o. Heni muj dytë, me murë nga Italia. Ka prishu gja. Po qëshi, me murë nga Italia. Do shkëshë gazetarja Johan Thatja, Tiran 3, se do vitë a jape janë shpinë të qelsat. A më këpta? Unë të këptu i qartë. I dashur, Mehmet, më vjen shumë keq për gjithë situatë që ka ndodhur në familjen tënde që një person i cili të ka marrë pronën si e kishte emrin dhe nuk ka rënë dakord. Jetnar i mallku. Jetnar. Unë dua ditën e sotme, pasi ne pas kuintave do vim të flasim edhe më nga afër për të parë dhe dokumenta dhe letra dhe padyshim për të ndihmuar, por dua ditën e sotme këtij zotërie me emrin Jetnar që të mori pronën dhe mbi të gjitha nuk të dha atë që ti meritoje, po të la aty në katin e parë në një dhomë së bashku me bashkëshorten e sëmur, gjithë lagështi, dua që t'i japësh një mesazh. Ti ke shumë kohë që nuk flet me Jetnorin, ai nuk ta hap telefonin. Çfarë do i thuash sot nga studio e emisionit Pa Gjurmë? O do t'i thom Jetnorit, mos i gëzosh. Na pas gjithë në ofet, se nuk i kimi bosh për i bom mirë. Dhe kur që e urdi për 5 kate, kur maru më punë me ne, filloj 9 kate, filloj të më... Ishë me fitim të më, për më bajtë më këra. E qartë. Kur him, kur shkum ke avokatja ne, që do të jepë të... Ndalimi të Jetnori, qëfar do i thuash Jetnorit? Unë jam e sigur që a i do e ndjeki këte emision. Dhe nëse nuk është duke në ndjeku laj, do njoftohet. Që mu së mund gruje mu? Qësë punë avokatë? Shko më ka avokatën edhe tre. Qërë njeri. Qovë për shku më që në pritim kavet, së zyrë jo. Një dhe është letë ato, i kam sa po për i shokat.
I pa letrat, për tre ditë tha do vit që fosë shpi. Avokat, ja. Por nuk ndodhi? Tre ditë ne u gëzumë, prie saqë falenejt për tre ditë. Nuk është asë për tre, asë për tre mëdhejt, asë për gjashë dhejtë. U bo dy mund që raja pa pagu këto. Po du të rumë, hem katë parë. Po. Katë parë, është 4 metra. Këtë mund një karvat tekë për grubu në vëndë të. U su gjimë se pëngjeres, atë. E në unë këne, gjimë se në pëngjeres. Dë me vuj të elë që dëvojnë si të jashtë, dë të shë karvat të dëvojnë të elë jashtë. E në isë në përfundumë atë. Dhe mua më vjen keq, unë prandaj ditën e sotme tëftova në studio për ta bërë këtë denoncim live dhe dua dhe njëherë të të them, kush është mesazhi që do t'i japësh ti zotrie që të kalon me gruan aty në katin e parë në një dhomë dhe gjithë banesa jote? Një të shqipë pa marroj. Hë mrena, torturë, u da me shëqët i kompresat, kështo, jë morë, kompresat. 2 metrë gruje, 2 u. A da gruë si hëndi fitilë? Le mu diabeti që pëshkoj nuk ka e sapë. Gruja të tretë, të tretë, të tretë, të tretë, i hynë i fitit grusë nga kja. Se se pak zdo që 5 ditë për këtë mosh, ne në u torturu 5 vjetë të pritë. U torturu në ato këtë në qojë e, i pa besë, gruja u smu. Vizitohu ke lagje, vizitohu ke zemre, vizitohu që, vizitohu që. U bo gruja, mi u njef kocat, erda bolonca e mori. E shtronë s'vitalë, i mu i gjëmës, i zmet pa hesapë, i zmet e pa. Nuk e ma që në s'vitalë e për unë shpi. Në shpi dojt e i zmet. Gjëtë të cilën ti nuk ja bëndot? I dhënë 70.000 lek i lache, 200.000 lek i lache, 220. I dhënë i lache. Gruja, kush të t'i bojt e i zmet, që është punë e dhëmë, s'ku du me dalë krimi. Kush kujdes e sot për gruan të ndë? Kush kujdes e sot për gruan tënde? Kimi i gocë. Gocë arrim kombinat, ka i finë smunë me të metë me ndore. A jo vjen dhe kujdeset për jo? Pa ku dalon fëmijën e vetë a qe, se atë me hapë derën aja dele hiken. E në vetë jashtë bojë nuk delë, e mëllë me qesë ku hiken. Qa do të në bojë neve aja? Ne duëm, në ditë e danë të. Qa mund të bojë që si janë për vete? Gjysh, Mehmeti, do doja të rria shumë gjatë në këtë studio, por koha... Më fajl. Koha shkon dhe ikin minuta të televizite. I ke thonë të mamë gjitha. Dua të ambyll me një mesaj, që zërë jo të dëgjohet nga kjo studio, dhe të premtoj që pas emisionit, pas kuintave, ne do vinë në shpinë tuaj të shikojmë të gjitha dokumentat. Një këtë kishën dokumente dhe këtë dhonë ati qëmë. Po, do të shikojmë, por embylli me një mesaj. Ke ditë shka të fundit për të thënë? Qa do ti? Unë du për grunë të më një moni. Shërbim në shtëpi, kërkon nga pushteti lokal. E para. E para. Se është i vetë me vendë botë që s'ka shërbim shpi. Me kjenë se Zodi ka gjithë të mirat, më të mjepe të thamë me një mesipër që të mërë gotë në bojzmet. Se gruja e dënë kjepe të pa vetë. E dënë në ditë robin atë. Ndërkoj që të gjoj nga gjepi, po të bje telefoni dhe dikush është duke të të parë. Mirë, nuk do të mbaj gjatë, sepse grua e bashkëshortja juaj është në shtëpije vetëme dhe të premtoj, Zoti Mehmet, që do të vazhdojmë edhe në ditët në vijim. Por më lejo të prezentoj në këtë moment e një klip shumë të rëndësishëm, sidomos për moshën e tretë, ata që janë duke na ndjekur, do prezentoj suplementin Prostatol të dashurmiq, një suplement ushqimor i destinuar për popullatën e rritur mashkullore për të ruajtur shëndetin dhe funksionimin e prostatës. Njihuni me magjinë e Prostatolit dhe rikthehemi. Mirë, jemi sërish bashkë në studio dashurmiq dhe po flasim sot në kuadrin e 1 tetorit të ditës ndërkombëtare të moshuarve dhe dashurmira gjatë kohës së reklamës, lumë telefonatash në redaksinë e emisionit pa gjurmë. Mosha e tretë që është duke na ndjekur dhe po na telefonon. Disa që kanë mundësi, po ka që s'ka mundësi të të marrin telefon. E vërtet, që s'munden të kenë mundësi që të marrin telefon. Ndërkohë e dëgjuam në 10 vjeçarin Zoti Mehmet që denoncoi se si ishte mashtruar me gruan e sëmur, i ka dhënë një dhomë, një zotëri, një zotëri. Dhe i ka marrë gjithë pronën. Ç'a fitoi ai nga gjithë kjo gjë? Si mund të bëhet njeriu kaq njerëzor? Dhe kush ja gjeti fundin kësaj bote që do t'ja gjej jetnori apo kategoria jetnorit? Njëri që ka një ekuilibër në këtë jetë, gjërat në këtë jetë kanë thënë këtu lahen të gjitha.
E qartë. Po se si mund të futet njeriu në dobësira të tilla, dhe sidomos ndërtimi ka qenë fusha më të mëshë, gjëja më e lehtë që mund të bësh në Shqipëri është ndërtimi. Se ti s'mund të ndërmarrësh politika, bëj pallate, bëj kulla dhe mos merr politika për të mbrojtur qytetarët e tu. Se ku matet një shtet që është me dinjitet e kështu? Me mirëqenë e qytetarëve. Ndërkohë, në këto pak minuta që nga ngelu në dispozicion, gazetarët do bëjnë gati disa telefonata për të pritur zërin e qytetarëve, moshën e tretë. Unë e thashë që zëri tyre sot do jetë i pari dhe dua që të kem telefonata, edhe pse koha televizive fluturon. Por ndërkohë që ne ishim duke folur të dyja, djali i zonjës Sofia, ma nxini edhe një foton e Sofies nga Shkodra, i cili nuk donte të fliste në transmetim, gjatë gjithkohës është duke më shkruajtur. Unë jam në transmetim, po do t'i bëj një telefonat privat, që do thotë zëri tim mos të dëgjohet, për ta respektuar, sepse është një djal i mërzitur. Që ka drejt. Përshëndetje. Dua të jem transparente me ty, zëri jot nuk dëgjohet në transmetim. Unë jam në transmetim live në emision, por zëri jot nuk dëgjohet. Unë të premtoj që pas emisionit do flasim të dy së bashku gjatë dhe unë u preka kur gazetarët e mi më shkruajtën që ti kisha humbur kontaktet me nënën dhe kur ke parë videon e nënës në studion e emisionit pa gjurmë, i e ndjerë keq. Kërkon ndim për nënën tënde. Por që të jem koherente edhe me teleshikusit, që të jetë pauzë dhe zëri jot mos dëgjohet, të lutem. Po të kërkoj lutje, më lejo që këtë telefonat të realizojmë të dy pas kuintave. Dakord, të falenderoj. Mirë kuptimin edhe për ta qetësuar djalin i cili fatkeqësisht kërkon ndihmë për nënën e tij që ta sistemoj se është në situatë rruge dhe ne do bëjmë gjithçka, po e denoncojmë këtu në këtë studio që së shumë mundur dhe fëmijët problemet të tilla të zgjidhin se ata janë në punë. Komentet kanë qenë negative, le të jemi transparent. Komentet kanë qenë negative në kanalin tonë YouTube për fëmijët kur e ka lënë një nën në këtë situatë. Po jo, pra ajo ka. Dhe ai ndjehet i lënduar nga gjithçka kjo që ka ndodhur. Normal. Është rënë. Më turshë nuk ka. Mirë, presim telefonatën e parë dhe e përshëndesim. Përshëndetje. Përshëndetje, Odela. Të falenderoj që je duke na ndjekur dhe po na telefonon. Faleminderit. Nga zëri, më duke një i ri, por qëfar moshe i përkisni? O, Desa, po. Alo? Po, të dëgjoj. Po. Vetëm ta ullë zërin e telefonit, zërin e televizorit të lutem, dhe më dëgjoj vetëm në përmjet telefonit. Po, presë, komunikoj me juve. Ja, jemi bashkë, jemi të dy live dhe... A, ashtu. Po. Unë të përshëndes për emisionin se jemi njeri vetë i kanal, që sot në të ditë datë një të torë, në fjerë. Kjo dhe festa të pensionizmet, po më ndjekë vëtë edhe. Po të dëgjoj shumë mirë. Po, jeni vetë një kanal televiziv që i bëni një ndërë këtyre sa i strese, për mirë të themë, të përvuajtur, dhe unë i falenderoj nga zemra. Edhe unë të falenderoj. Me gjithë bashorte, jam një patriot i vjetë i juaj. Oh, jeni nga Skrapari. Po, i të përshëndes dhe të uroj gjithë të mirat, të që nuk kam shumë të fjallë që farë duhet të themë për pensionistës, se besoj të jodeta e ti më mirë se unë, se që farë heqin pensionistës, dhe që janë trajtuar në këtë shëgjëri. Këtë shëgjëri i kalenë me shkirtë të fati. Fati që sot, gjendë të fëmi, si rafë, si ati zotërisë para, që gjendë të i praktisu me 6 fëmi, është skandal. Edhe e shkotës, kjo është tur, tur për të familje, tur për të fëmi. Unë të kuptoj të dali në rrugë ata njështë, epse për të qofi në pëtyr, do të rikokët, do të qenjen. Tur për s'ka ku të dhejmë keqë, tur për qeverin, tur për qeverin, që u talë, tishe ka i koqë e pompoj rritën e pensionëve, për dhe puna angeri aty dhe 5-6 milenëshi, e skandal. Të me ndosh, qatë diskutime e këtë bëjmë neve të gjithë për probleme e pensionëve, të gjithë të diskutojmë, e prisim me padurim të rritje, faktikisht ishe një blok i qeverisë, kjo qeverisë, nga pensionistët, që dronë e ende në fushi. Unë sinqerisht të falenderoj që na telefonove, shprejve shqetësimin tënë, i farë mënyre dhe një mesaj të fort për gjithë moshën e tretë dhe ne duam që zëri juaj të dëgjohet. Kudo. Kështu që të falenderoj dhe të përshëndes. Të falenderoj. Ndërkohë që bëni një telefonat tjetër dhe më tërgoni se kur duhet ta mbyll, unë kam ardhur në fund për të bërë mbylljen. E dashumira, paka shumë e njëta situatë është për të gjithë. Mesazhi vetëm është ky që neve jemi një shoqëri që
krejtësisht e pandjeshme, jo shoqëria vetë, sepse emigrantët e kanë mbajtur këtë shoqëri. Gratë e moshuara kanë bërë luftën ndaj varfërisë që me ato profesionet e lindura në duar, jo byreqe, jo llokume, jo qëndisme, jo kështu, kanë punësuar familjet e tyre dhe komunitete, dhe pa përfituar nga pasuria kombëtare dhe asë zhvillimi, pa përfituar nga donacionet e huaja dhe kombëtare, dhe në kushtet e një terrori fiskal, i kanë bërë këto përpjekje heroike. Gratë moshuara, janë 350.000 gratë moshuara që marrin, kanë punuar me pagesa varfrie, në kushtet vështira të punës dhe të jetesës, në zbore dhe në aksione dhe 6 ditë dhe 1 ditë që ishin dilin dhe komunitetin ta pastronin, dhe sot jetojnë në kushte varfrie me pensione qesharake. Bota po nxjerr miliona njerëz nga varfëria. Që të mos nxjerrësh ti 350.000 gra dhe të mos japësh dëm shpërblime për këtë grup shoqëror, siç bën gjithë bota, ato po dëm shpërblim sklevrit më. Slevrit po i marrin pjesët, pronët. A ja merë këtu dhe asë njëri, si thot ati, për zotë i e lëshoj që e qojnë spital. E kupton ti i merë një zotërie që ishte ëngjëll. Zemira, unë si gjërisht duhet të falendruin nga zemra që sot të patan së në emisionit Pajgjurm dhe ti e për herë zëri në mbrojtje të moshës së tretë. Falenderoj që të pata sot në studio. Falenderoj ty për emisionin. Shumë të ndjeshëm dhe jo vetëm në këtë, po për temat më pikante të shoqërisë. Të falenderoj. Mirë, dua të kërkoj një ndjesë shumë të madhe për gjithë qytetarët që sot na ndoqën, që na telefonuan dhe nuk mund ata mundësi që të dëgjonin gjithë zërin e tyre, por ju premtoj që në ditët në vijim ne do sjellim tema të tilla në fokus dhe zëri juaj të jetë primar në këtë studio. Ju e keni numrin e telefonit të studios së emisionit Pajgjurm. Nëse nuk e keni, mund ta regjistroni tashmë në telefonin tuaj, një numër fiks dhe numër celular që ndodhet poshtë ekranit tuaj. Mund të bëni denoncimin tuaj dhe mund të jeni këtu në studio gjithnjë me shpresën që të hapet një dritare dhe të keni një zgjidhje. Ju falenderoj të gjithëve që mendoj që sot, nesër takohemi sërish bashk live ora 16. Mirupafshim.